Radio Një ju prezanton ciklin e temave Mos u trishto. Shkaqet e qetësisë shpirtërore. Ibn Kaimi përmend disa faktorë ndikues në qetësimin dhe rehatin e njerëzit. Monoteizmi islam, të besuarit në njëshmërinë e Allahut, e me këtë besim zgjerohet krahërori dhe qetësohet zemra, sa që gjerësia dhe qetësia e saj është më me vlerë se gjerësia e gjithë botës. Allahu thot në Kur'anin Fisnik: E kush ja kthen shpinën udhëzimit tim, do të ketë jetë të vështirë dhe në ditën e Kiametit do ta ringjall të verbër. Atë që Allahu dëshiron ta udhëzojë, ja zgjeron zemrën për të pranuar Islamin. Ati që Allahu ja ka zgjeruar krahërorin për besim islam, a i është në një dritë të sigurt prej Zotit vetë. Ndërsa ateistët në jetën e tyre kanë frikë, trishtim dhe mërzi. Ne do të mbjellim frikën në zemrat e atyre që nuk besuan, sepse ata Allahut i trillojnë e mveshin zotat të tjerë, duke mos pasur për të kurfar fakti. Ndaj vendbanimi i tyre do të jetë xhehenemi. Sa i shëmtuar është vendi i mizorëve. Atë që dëshiron ta lërë të humbur, zemrën e tij ja bën shumë të ngushtë, si të ngjitej në qiell. Kështu Allahu lëshon dënimin mbi ata që nuk besojnë. Dituria e dobishme. Dietarët janë njerëzit më të hapur e të mëshirshëm, në veçanti ata që kanë trashëguar trashëgimin e Muhamedit. Allahu të shpalli ty librin dhe shëriatin, të mësojë që ka nuk dije. Dhuntia e Allahut ndaj teje është shumë e madhe. Veprat e mira. Puna e mirë i jep dritë zemrës dhe fytyrës. Ajo rezulton në zbritjen e riskut të bollshëm dhe në përfitimin e dashurisë njerëzve. Allahu thot: Sikur ata ti përmbaheshin në rrugës së drejtë, ne do u lëshonim atyre ujë me bollëk. Trimëria. Njeriu trim është i vendosur dhe i fortë. Atë se trazojnë as vuajtjet e as vështirësitë financiare. Largimi nga mëkatet. Mëkatet janë të dëmshme për të tashmen dhe errësirë vrasëse për të ardhmen. Një poet thot: Kam parë se mëkatet vdesin zemrën. Ata që shkojnë pas tyre fitojnë vetëm gjëmën. Largimi nga teprimi në gjërat e lejuara. Ktu hyn ushqimet e përditshme, fjalët dhe gjumi. Dhe ata të cilët i shmangën së kotës, fjala punë. Që ai nuk hedh ndonjë fjalë të mos jetë pranë tij për cilësi i gatshëm. Hani dhe pini e mos e teproni, sepse ai si do ata që e teprojnë. Një poet thot: O ti shok i shtratit, me gjumë ke tepruar, ta dish se pas kësaj jete ka gjumë të pambaruar. Gjërat e përcaktuara. Një pacient i cili ishte në depresion dhe shterim psikik, e pyet mjekun musliman për këshill mjekësore, dhe ai i përgjigjet: Kuptoje se bota dhe gjithçka ekziston në të është krijuar nga krijuesi i gjithësisë dhe është paracaktuar. Asnjë lëvizje s'ndodh në të përveç se me urdhrin e krijuesit. Atëhere, pse të mërzitesh e të pikëllohesh? Allahu i ka krijuar përcaktimet e krijesave 50.000 vjet përpara se t'i krijonte. Në këtë kontekst, Mutenebiu thot: Gjërat e vogla zmadhohen në syrin e njeriu të vogël. Gjërat e mëdha zvoglohen në syrin e njeriu të madh. Shija e ëmbël e lirisë. Er-Rashidi shkruan në librin e tij El-Mesar: Kush posedon 360 copa buke, një kuti me vaj dhe 1600 hurma, atë nuk mund të arobroj askush.
Njeri nga të parë tanë thonte, kush posedon një cobuk të thatë dhe ujë të mjaftueshëm, ka shpëtuar nga robëria përveç asaj ndaj Allahut. E jo për ta shpërblyer ndokënd që i ka bërë mirë më parë. Ata të cilët vrapojnë të gjejnë lumturinë në grumbullimin e pasurisë apo posteve të larta në shoqëri, janë vetëm në humbje të vazhdueshme, nga që ata vetes i sjellin vetëm shqetësime dhe depresione. Në Kur'anin fisnik thuhet: në të vërtetë, ju na erdhët një nga një, ashtu si ju krijuam së pari. Keni lënë prapa shpinës atë që ju patëm dhënë. Po ju i jepni për parësi jetës së kësaj bote, e dihet se jeta e botës tjetër është më e dobishme dhe e përjetshme. Dheu ishte Jastëki Sufjan e Theuriut. Gjatë qëndrimit në Muzdelife, Sufjan e Theuriu ishte shtrirë në tokë dhe si Jastëk të tij kishte grumbulluar pak dhe. Disa njerëz që kaluan aty afër u habitën me të dhe i thanë: shkencëtari i njohur i hadithit të profetit i shtrirë në këtë vend? Ai u përgjegj: betohem në Zotin e gjithësisë se ky Jastëk i imi është më i madh se ai i kalifit Ebu Xhafer el-Mensur. Thuaj: neve s'na godet asgjë tjetër përveç asaj që na është caktuar nga Allahu. Ai është ndihmëtari ynë. Mos u avër veshin llafazanëve. Premtimet e rrejshme dhe parashikimet e njerëzve të pandërgjegjshëm janë vetëm iluzione që i ngjajnë premtimeve të shejtanit mallkuar. Djalli ju frikson nga varfëria dhe ju urdhëron për të këqija. E Allahu ju garanton falje e begati. Allahu është dhurues i madh, i dijshëm. Ty s'do të dëmtojnë sharjet dhe fyrjet. Abraham Lincoln, presidenti 16 i Amerikës, thonte: unë nuk i lexoj letrat në të cilat më shajnë dhe më fyejnë. Zarfet e tilla as nuk i hap e lëre më t'u përgjigjem, sepse po u mora me to, nuk do t'i ofroja popullit tim asgjë. Thuhet se Isai ka thënë: duaj një armiq tuaj, që do të thotë, kërkoni nga armiq tuaj falje, e kështu do t'jeni më të rehatshëm nga kritikat dhe sharjet që ju adresojnë, e që nuk ju shqetësojnë çdo ditë. Po ti hiqu tyre, tërhiqua vërejtjen për hipokrizi dhe thua ju fjalë që lënë për shtypje në vetën e tyre. E ti, o Muhammed, silu me njerëzishmëri. Ata që u afalin të keqen njerëzve, e Allahu i doba mirësit. Lexoje bukurinë e universit. Ajo që zbut zemrën dhe qetëson shpirtin është leximi i bukurisë së universit. Krijuesi në këtë gjithësi ka paraqitur bukurinë e larmishme, e që ai që sheh me zemër qetësohet në këtë mjeshtri krijimi. Universi është libër i hapur i Allahut. Ai thot në Kur'an: ai krijoi qiejt e tokën dhe për ju lëshoi shi nga qielli. E ne me të bëm të lulzojnë kopshtet bukura, që për ju ka qenë e pamundshme t'i bëni të mbijnë bimët në to. A mos ka ndonjë zot tjetër veç Allahut? Jo, por ata janë popull që shtrembërojnë të vërtetën. Thuaj: vështroni me vëmendje çfarë argumentesh ka në qiej e në tokë. Musa i tha: Zoti ynë është ai që çdo sendi i dha formën e vet, pastaj e udhëzoi atë. Një poet thot: në çdo gjë ai ka shenjë. Kështu argumentohet se ai është një. Në Kur'anin fisnik thuhet: a nuk i shikojnë dhe vetë se si janë krijuar? Shkencëtari i madh Albert Einstein thot:
Kush vëren me vëmendje universin, e di se krijuesi absolut është i urt në krijimin e tij, dhe ai nuk luan me zar. Ai që përsosi krijimin e çdo sendi dhe krijimin e njerëzit e filloi nga balta. Do me thënë se krijuesi, Allahu fuqiplot, në çdo imtësi ka vendosur urti dhe maturi. Ai e ka krijuar gjithçka në mënyrë të përsosur pa lëshime. E në këtë me të vërtet ka argument që vërteton njëshmërin dhe hyjnin e ti, i lartësuar qoftë ai. Shihni se që thuhet në Kur'an. As dielli nuk mund të arrijë hënën, e as nata para ditës, po se cili noton në një orbit. Kooperacia nuk sjell dobi. I dërguari i Allahut ka thënë, askush nuk do të vdes pa plotësuar riskun dhe jetën e vetë. Pra njeriu s'ka nevojë të friksohet e të mërzitet për këto dy çështje, riskun dhe periudhën e jetës në këtë botë. Tek ai, çdo send është me mas të caktuar. E urdhri i Allahut është vendim i kryer. Krizat janë larës e mëkatesh. Pejgamberi thonte, kur besimtarin e godet ndo një shqetësim, mërzi, vuajtje, lodhje, sëmundje, madje edhe kur shpohet nga ferra, ati i përmes këtyre Allahu ja falë mëkatet e bëra. Ejani në namaz. Allahu thot në Kur'anin e madhërishëm, o ju që keni besuar, kërkoni ndihmë me durim e me namaz, se vërtet Allahu është me durimtarët. Muhamedi, kur ishte në gjendje të shqetësuar, i thoshte muezinit të tij, o Bilal, na jep qetësi me të, do me thënë na qetëso zemrat tona me namaz. Po ashtu i thonte, paqja e qetësia ime gjendet në namaz. Pra kur të ngushtohen rrugdaljet dhe të rrethon errësira e mërzis, apo kur të lën shokët dhe mbetesh i trishtuar, atëhere kërkon ndihmë në namaz. Kështu vepronte Muhamedi në të gjitha situatat e vështira që gjendej. Ai në luftën e madhe të Bedrit, para se gjithash kërkoj qetësin dhe përqëndrimin në namaz. Ibn Asakiri dhe Ibn El Kaimi rëfejnë se njëherë në rrugët e Shamit, një njeri të mirë dhe devotshëm e kishte zënë një kusar dhe kishte vendosur ta vriste. Njeriu i mirë kërkoj nga kriminelit ja mundëson të falte dy rekate namaz. Kur u ngrit për t'u falur, në fillim lexoj këtë ajet kuranor. A është ai që i përgjigjet nevojtarit, kur ai e thret? Këtë e përsëriti tri herë. Në këtë moment, erdhi një melek nga qielli dhe vrau kriminelin duke thënë, unë jam i dërguari i ati që i përgjigjet nevojtarit, kur ai e thret. Po ashtu, mërzia dhe shqetësimi largohet me salavatet e përcjellura pejgamberit. Në librin e Allahut thuhet, është e vërtet se Allahu dhe engjëjt e tij me madhërim e mëshirojnë pejgamberin. O ju që keni besuar, madhëroheni për atë, duke rënë salavat dhe përshëndeteni me selam. Pejgamberi thot, kush më përcjell mua një salavat, Allahu do t'i përcjell atij 10. Shtoni salavatet ndaj meje natën dhe ditën e premte, sepse salavati juaj më ekspozohet mua. I thanë, si të ekspozohen salavatet tona kur do t'jesh me trup i shkatruar? U përgjegj, Allahu ja ka ndaluar tokës që të tres trupat e pejgamberve. Ibn Tejmije thot, salavatet më të plota për cjellur pejgamberit janë salavatet Ibrahimije. O Zoti im, dërgoja salavatet
Muhamedit dhe familjes e Muhamedit, ashtu si që dërgove ato Ibrahimit dhe familjes e Ibrahimit. O Zoti im, bekoje Muhamedin dhe familjen e Muhamedit, ashtu si bekove Ibrahimin dhe familjen e Ibrahimit në të dy botrat. Me të vërtet, ty të takon lavdia dhe madhërimi.